dyshoj që do të jetë diçka shumë e bukur. Por tani ti e din që kur ne jemi në studio, kolegët i kemi në vend të bregdetare, në pishina, si kjo që po duket mbrapa teje, ne kemi një kërkesë të zakonshme. Njërë si puna ime, nuk është çudi që gjithmonë ndodhen në përvende të bukura. Kështu që vetëm mund të më xhelozoni. Atëherë, dhe shoqë që tash me flokte e dredhura, ka qurele e ki ma let me menagju situatën. Fort kisha pas shef me të pa të hedh nu, pse jo, do t'ishte një pavje e bukur edhe për shikuesit. Këtë qesht, nuk jam komod me robat të hidhëm në uj, nuk kam roba banjo, në qovë se heqi fustanin më staroni. Jo, fustanin më se heqë, por mjafton edhe kështu që të shojmë, se mandej imbesim bërsh Loriku që ka hyrë në tjetë me majic, ta kish barasur këta. A e një gati unë e... Nuk lagim vetëm këmbës, basta, më të ishim sandalje dhe lagim vetëm këmbës. Shefin po, Anka e ka përbuzimin shumë të mirë, edhe unë e shefin të legë vetëm... Lagim vetëm këmbës. Fustani po besoj që thohet shpejt, kështu që pa me rak kjo pjesë. Po, fustani. E pa i vizitëm të busit unë e drite këmë nësiri, kështu që ishte një rrugë jo shumë e shkur. Vesh mi sa rrojt që ta largosh dhe gjusën prej veshin mërvet, sepse mundet me uprish prej ujet. Po, ja, lego. Ja, vete. Kështë të temi për marë se duhna ma mirë. Apo kjena ka të tja? Po. E tash kjo është provokim, po najse. Po vjene dhe. Mirë, mirë, mi afton që... Kaq mund të bëj për juve, vetëm kaq. Mjafton që falderit shumë. Shumë falderit për këtë lidhje të drejt për drejt.